Pas lajmit për hetimin e Ilir Metës nga Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, i menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i kryetarit të Partisë Lirisë Ilir Meta, i cili ka sulmuar kreun e SPAK, Arben Krajën, duke cilësuar si spurdhjak të partisë, i cili është në funksion të mafjes së inceneratorëve. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Meta shkruan se spurdhjaku i partisë ka vendosur të shërbej hapur mafjes së inceneratorëve. Meta paralajmëron se asgjë nuk do ta shpëtojë Rama Viçin nga drejtësia. Mes të tjera, shish presidenti ka publikuar dhe një shkres ku SPAK i kërkon informacione drejtorisë së gjendjes civile mbi generalitetin e Metës.